Jesus, a fat pljaka, po. Mashallah, mashallah, duç, duç, çika. Vez një tri moca i kam atë, dhe t'i shes. Po, dy e njësaj, e kje treta është e njejtë. A unë të e dy pëmocen. Tigr. Ko është tigr, pa shfa tigrë në te, koli. Ti që e ta thuma, tigrë, kësi tigrë, i deqoni ta tigrë për i me. A ke po që ti në dhëmë, ta pëshiri dhëmë në me tigrë, që si hajgore kanë. Një shpi i bodolë, që... Falë. Ka humorë më rekje? Ka ka të korë që gjemi. Ka dalë. Qa keni mërgja më pëshirë në kështo? Ko gjeko? Gjekon pas pljako i robë. Rëdhëm rrëdhë, si me të pas thithë me petë. Kom ju mytë të tombe, një ka një brezdi, qa ju këtë!